Shkodra deri në Sarandë. Po. Çfarë thotë? Po, trego dhe Cila është marrëdhënia jote me Edi Ramën? Unë edhe para një jave Sali Berisha më akuzoi prapë që shkrimet e mia i bën Edi Rama, por unë e kam takuar një herë në tokë edhe një herë në ajër. Dhe Një në tokë dhe një në ajër? Po, kemi mësuar një nga Vjena në Tiranë, rastisëm, edhe i thash mos ta ka vënë mos na ka vënë ndonjë bombë, jo, më tha, mua ty të mbron NATO, tha. Edhe i rrisë luar, edhe nxori palë. Në cilin vit je takuar? 2016-ën. Do ishe kryeministër. Turizmi, po, edhe mbaj mend që po lexonte, i kisha në krah, dhe vuri një palë syza rumbullake dhe unë i thash me shaka, se atëherë nëna e vet ishte gjallë, ja ke marrë Anetës dhe mbaj mend mbrapa meje. Çife, ë? Po, mbrapa meje ishte Iris Luarasi që për çudinë time më preku te supi, tha, "Shumë mos i fol kryeministri ashtu." Domethënë, imagjino servilizëm edhe lart në ajër. Irisin e dua se kam pasë pedagoge, kështu që është e vetëm. Dhe ajo në tokë, se prit tregove në ajër, po në tokë? Në tokë në Londër, në vitin 95, ishim te një shtëpi një fotografe shqiptaro-britanike, edhe ishim disa njerëz pa lidhje, po që ishim shqiptar. Një prej këtyre ishte Edi Rama që kishte ardhur nga Parisi. Në cilin vit? 95. 95. Dhe po hanim, ky është rasti i parë. Po hanim drek dhe mbaruam se dhe u ulën gjithsecili dhe i thot e zonjë e shtëpisë, mund të çohesh të lash pjatën sepse nuk je në Shqipëri, diçka e tillë. Mbaj mend që u ndje në siklet, u çua dhe e lau. E lau. Po. Ke parasysh se të gjithë mbaruam dhe do lajmë, se nuk është si në Big Brother që ua laj unë pjatën të gjithëve. Se ti e laj? Po, dhe unë në jetën time s'kam larë një pjatë se isha fëmija i vogël. Dhe aty i lave, aman. Po, jo, doja të mos pija alkool. Tani, jo, tani imagjinoj se si mund të kesh larë. Ishte shtëpia më dembele, po megjithëse thonë që ka akoma më shtëpi më dembele. Tani më thuaj tre cilësitë më të mira të Edi Ramës dhe tre cilësitë që ti s'ia pëlqen. E para njëherë ka filluar periudhën e delirimit dhe me çfarë shoh nuk dëgjon më njeri. Është bërë ekspert i arkitekturës, i artit, i politikës, i pushteti lokal, i gjithçkaje. Dhe unë njihet kjo, besoj se ti i ke analizuar më mirë liderët politik, kështu që ai është drejt, ai është me dron tani, nuk s'para u. Me dron, ë? Po. Por më pëlqen kësaj radhe fushata ka gjetur fabul të bukur. Për bufin? Ka hallakatur. Për bufin një dhe që çohet që në orën 8 të mëngjesit flet me njerëzit dhe kontrollova ka sile një ditë Facebookun e Lulit, të Salës, edhe unë e kam kontrolluar. E ke ka diferencë shumë e madhe. Është ndër të parët që çohet edhe e ka. Po jo dhe shikueshmëria. Po, është një nga dhe ka lënë pa punë edhe blogerët. Është mbaj mend kam qenë në një lokal afër Leskovikut, nuk po ja zë emrin për arsye reklame, dhe sapo e kishin hapur dhe u them si me shaka që ore, gjeni anën e Edi Ramës, t'ua promovoj, bëni video, kështu dhe unë ua thash fjalën dhe ika dhe kthem mbas një viti gjej lokalin plot. Dhe më bëri përshtypje, i them, çka ka bërë vaki? Ore, tha, na nxori Edi Rama lokalin në Facebookun e vet dhe të besoj, tha, një impakt i frikshëm. Pra, edhe në aspektin social, edhe kulturor, edhe promovues, ka rrjete sociale. Edhe këto janë të mira dhe të këqija të Ramës, se nuk i rendite me numra, po e keqja më e madhe është që ka prodhuar 3 qeveri hajdute dhe debati më i madh në zgjedhjet e 11 majit është ne do kemi përballë dy skuadra. E ke parasysh konkursin me Pavlina Manin, më i shkathti, më i shpejti? Ne kemi këtë Për gjithë ata që nuk e dinë se për shkak të moshës, se në moshë ime, moshë Bledit e mban mend, Pavlina Mani aktore e madhe kishte një emision për fëmijë ditë e diel në RTSH, sakt shpejt bukur dhe dy skuadra përballë njëra tjetrës me lojra, me pyetje, me quize. Po, interes, është fëmijëria jonë. Po, jemi rritur me atë. Fëmijëria kulturuar pa TikTok, po u bëm këta që jemi. Dhe kemi përballë në 11 maj, kë do votoni? Pyetja, hajdutët apo vrasësit? Pra kemi një parti që ka Kush janë hajdutët? Socialistët, pra, kemi po vrasësit? Partia Demokratike, ke Sali Berishën dhe Fatmir Mediun, apo jo, kemi një, domethënë, kemi një parti socialiste që ka bërë namin në vjedhje të parave dhe fondeve publike, kemi dhe një parti demokratike që ende s'ka kërkuar falje për krimet kundër njerëzimit që ka bërë. Pra, kjo do jetë dilema e madhe e 11 majit. Kam simpati për Belindën, jo sepse kërceu të dielën, hajde moj fjerake ja, por Ta mendosh që Belinda vjen nga një ish familje blloku, që u masakruan pastaj në internim, dhe jeta e saj në emigracion dhe është shikoj është një femër energjike të paktën në punët publike po lë gjurmë. Me atë shpejtësinë e breshkës, por të paktën duke menduar që. Si përgjigjesh atyre që atë që ndodhi Erion Veliajt lidhet me zonjën Balluku? Tani na doli që ai pseudonimi Nesti Angonit nuk ishte i Belindës. Po i kujt ishte? Po ishte produkti i vetë SPAK-ut, kështu që nejse të jemi koshient, lufta brenda llojit është lufta më më e poshtër se Në PS ndodh kjo? Ti shiko Tiranën, fushata elektorale, nuk po bën njeri me PD-n. Po si po bën? Me njëri tjetrin? Po patjetër. E di si tha Ermonela Felaj? Po pyet Erion Braçe. Jo, jo. Shoqe jemi tha motra s'jemi në fushatë. Po ta përmendje. Ata janë kështu të hanë të gjallë njëri tjetrin edhe për një votë. Ata ata zihen pse ke vajtur ti te lokali i lagjes time, ç'punë ke ti që. Sa e bukur kjo, ë. Po, po i di Rama këto, i di i di shoku. Po të thash pra, ai shikon me dron tani dhe kënaqet, e ke parasysh? Ku te kush Ciklopi e shikonte te Odiseja më duket, njerëzit në dera, u kthyen në dera se s'po më kujtohet tani nga mitologjia. Te Odiseja, te Odiseja. Po ke parasysh dhe kënaqësia është kur. Ka një ministër që ti e vlerëson e spikat pozitivisht? Ky i mbrojtjes më është dukur paragjykoja në fillim për moshën, po e shikoj që është një Jo, ai ka një karrierë teknike shumë të mirë. Ministri i Jashtëm për shembull, Igli, mos gaboj, vëllai i I Arbanit. Edhe vetë ka qenë gazetar. Po, po, e shikoj që është një njeri që punon pa atë zhurmën tipike promovuese dhe i shkon diplomacia. Është një një djalë zotni do thosha, se burrë ndoshta ministrin e brendshëm nuk e di vëlla, kur zgjohet nga gjumi na njoftoni. Sa sa therës që je, sa therës. Ministri i Financave s'kemi as s'e kemi dëgjuar. Më pëlqen ministri i Drejtësisë, pavarësisht sulmeve të forta që që ka marrë. Më pëlqen sepse unë kam eksperienca të hidhura me prokurorët, pafund, se kam qenë dhe tre herë në burg, edhe nuk është ai prokurori. Po, jo, po, në raport me, edhe kanë qenë një muaj dhe 4 muaj, po kur mendoj këta të tjerë që futen e nuk dalin, ajo pashaporta ime falso më bën krenar për të cilin jam akuzuar. E shikoj që ka dalë nga ajo suaza e prokurorit dhe është një njeri që të paktën dhe raporti me gazetarët. E ka shumë të mirë. Po, e, e ke e ke vënë edhe. Jo, jo, unë e njoh, e njoh personalisht, e njoh personalisht. Që Ogerta Ogerta është një burokrate e domosdoshme në atë qeveri, di të kopsisi punët. Albana më surprizoi kësaj radhe, sepse ka marrë një ministri e cila është e frikshme, jo vetëm nga emri, por edhe nga skandalet që ka prodhuar dhe shyqyr Zotit. Pse të ka surprizuar? Dëgjo, e gjeti një ministri me skandalin e pacientëve të tumoreve, e ke parasysh? Po, po, po. Gjeti një ministri me me një urgjencë që ishte përuruar dhe ishte djegur transformatora, nuk e di çfarë çfarë ishte bërë, dhe është një vajzë që po ta vësh re, Edi 1, Belinda 2, Ogerta 3, Albana 4, Gonxhe 5, Tjetër kush është? Janë dora e vjetër e bashkisë legjendare të Edi Ramës. Dhe me këta e nisi karrierën politike dhe me këta, me një pjesë prej këtyre do ta do ta përfundojë. Pra, janë njerëzit më të besuar të Ramës, njerëzit që bëri revolucionin në Tiranë. Bashki. Po. Domethënë edhe Lali Erin e vlerësojmë pavarësisht se ku ndodhet tani po për punët e mira që ka bërë, por atë që ka bërë Bashkia e Ramës në vitet 2000, ti ke qenë gazetar atëherë dhe shikoje jo, që kjo kjo gjë nuk vjen në diskutim. Nga një Tiranë gri e frikshme, e mban mend se ti ku ishe në Amerikë. Jo, po kishte kioska në mes Tiranës, po jo, se harroj sheshin Skënderbej. Dhe unë jam kthyer kur kthehesha një herë me aeroplan, edhe duke e ke parasysh që vinte rreth Tiranës, nuk e di çfarë fluturimi ishte, Alitalia mos gaboj, Dhe Tirana dukej si një pulë e rrjepur, e ke parasysh dhe nga larg. Ishte një një ose sidomos po të vije natën, shikoje ishuj dritash, kishte ca drita këtu, pastaj një rrugë që ishte pa drita. Një semafor. Një semafor. Kështu që kur kam parë unë në Amerikë semafor që ishin me zë, tani kalojnë njerëzit, tani kalojnë makinat. Me këtë intervistë do thonë Rolandi e ble, na pagoi Rama Sorosi. Po, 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 po. Tani, cili ministër nuk duhet ta kishte? Ë Më ka mbetur mendja sinqerisht njeriu që nuk tha gjysëm llafe për arrestimin e Erion Veliajt. A, Mazniku? Kam bërë dhe një status, më burrnesh u tregua Çiljeta Xhilaka se sa Mazniku. Duhet ta bënte. Patjetër, në fund të ditës. Te neve Klod Lalës i qëlluan me kallash te shtëpia, gjithsecili bëri një status, e morën në telefon. Pa diskutim, unë kam bërë status, kam e kam marrë në telefon, e kam takuar dhe e kam Kështu që domethënë një lloj suporti moral se domethënë kjo kjo ishte. Më duket një frikacak si djalë, nuk e di, mund të jetë produktiv, po që kush është ky? Ë, Ëngjëlli. Pse u shërua Ëngjëlli? Po u shërua po tha zoti se e them me kështu me ironi këtë më duket. Po ca thonë që ishte fshehur, ca thonë. Ja, ishte në spital, tha kryeministri, nuk mund të gënjejë kryeministri për atë gjë tani, tani të lutem. Më ka surprizuar Gonxhja njëkohësisht, është ministri që E kisha në intervistë po aty, ku ke qenë ti? Po para po pas Para para Gjin. Po shkon duhet ta dezinfektosh. Dëgjo, Gonxhja ishte, Gonxhja më ka pëlqyer një herë sepse e, e sulmonte Jeta është qejf, ky portali dihet nga këto gjëvënësit dhe ky që replikonte. Dhe më pëlqeu sepse po prisja reagimin, e kishte faktuar.